cili është vendimi më i saktë rreth kërkimit të rrezikut në për vendet kufre dhe qëndrimi në ato vende. Nëse ai vend bëhet shkak që ty të ndalon prej adhurimit të Allahut xhaleshanuhu, ndër largimi prej asaj është më i saktë se sa kërkimi i rrezikut të. Mirë po, nëse shkon për kërkim të rrezikut dhe bësh shembull që tjerët ta pranojnë Islamin dhe ta afrohen dhe rreth Islamit, atëherë nuk ka diçka të keqe në ta. Mirë po, duhet të kesh kujdes shumë që të pakten njerëzit përmes teje mos ta urrejnë Islamin. Mundohu që njerëzit përmes teje të jesh shembull që ata spaku mos ta urrejnë Islamin. Edhe nëse nuk e pranojnë Islamin, spaku mos ta urrejnë Islamin.